Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Besimtarët islam përshënojnë sot festën e Fitr Bajramit. Kjo fest vjen pas muaj të Ramazanit, ku besimtarët agjërojnë në emër të sakrificës ndaj Zotit. Manifestimi qendror është mbajtur në Xhamin e Madh në Prishtinë, ku dhanë mesazhe për paqe, dashuri, unitet dhe solidaritet. Mufti i Kosovës Naim Dërnava bëri thirrje për unitet ndërmjet njerëzve pa dallim. Festa e Fitr Bajramit për besimtarët është një ndër momentet më të gëzueshme për të gjitha kategoritë të shoqërisë. Ka se në vetë përmban mesazhet hyjnore që ofrojnë familjen, të afërmit, miqt dhe parafisë. Po ashtu kjo festë ka në vetë mesazhin e gëzimit. Hares e lumturisë që nga fëmijët, të rinjët e për të gjitha grupmoshat të cilët kjo festë në formë më të mirë jo ofron rreth vlerave porosive hyjnore, humane e sociale. Festa e Fitr Bajramit na bashkon në xhami, në ibadet, palje e lutje drejtuar krijuesit të gjithësisë. Na bashkon me familjen, me farepisin e miqësin, në vizitat të ndërsjela bukuruar e përgëzuar, si dhe duke kujtuar ata që kanë shkuar paranesh nga këtë dynja. Me rastin e festës së Fitr Bajramit, besimtarët islami ka uruar prezidentja Vjosa Osmani. Në urimin e saj, prezidentja Osmani ka theksuar se kjo fest që shënon përfundimin e muajt të Ramazanit karakterizohet me solidaritet ndër njerëzor. Uroj që ky Bajram të kaloj në frymën e solidaritetit, afërsisë dhe zemërgjërsisë, të cilën populli ynë e kultivon ndër shekuj. Frymën solidare duhet ta dëshmojmë çdo herë, e posaçërisht në festat si kjo, kur duhet t'ua zgjasim dorën njerëzve në nevojë. Kjo fest është, po ashtu mundësi e mirë për forcimin e mirëkuptimit, afërsisë ndër njerëzore, me dëshirën e përbashkët për zhvillimin e tolerancës dhe respektit të ndërsjellë. Duhet në mesazhin e prezidentës Osmani për festën e Fitr Bajramit. Kreret institucional, krye parlamentari Konjufca e krye ministri Kurti, si pas traditës, kanë vizituar bashkësin islame të Kosovës, duke përthirje për paqe e solidaritet. Liderët institucional thanë se kjo fest kultivon ndjesinë e tolerancës e bujarisë. Unë e shfrytëzoj rastin që t'u uroj të gjithë besimtarëve, shqiptar, por edhe gjithë besimtarëve musliman, kudo që jetojnë, këtë fest të rëndësishme, dy prej më të rëndësishmeve në fenë islame. E po ashtu e falenderova miftijum për kontributin e jashtëzakonshëm e shumë pozitiv që e ka dhënë gjithmonë Bashkësia Islame e Kosovës për organizimin e jetës fetare, për organizimin e islamit në komunitetin tonë, në shoqërinë tonë, në popullin tonë. Ky rol pozitiv i Bashkësisë Islame ka qenë tradicionalisht kështu. Mu më kujtohet edhe vetë prej kur kam qenë një vogël edhe fëmijë gjatë viteve 90-ta, roli i Bashkësisë Islame ka qenë me vërtet për të vlerësuar edhe është vlerësuar vazhdimisht për popullit tonë. Unë e falenderova që po e vazhdojmë këtë kontribut pozitiv në shoqërinë tonë. E po ashtu e falenderova që po e kultivojnë, po vazhdojnë ta kultivojnë njërën prej virtyteve i cili po tretet në çdo shoqëri të botës edhe globalisht po shkon duke humbur. Me lutjet më të mira që të pranohet agjerimi, sakrifica, dëshiroj për të gjithë njerëzit të ketë paqe, të ketë gëzim, të ketë mirëqenje, të ketë lumturi. Dhe më lejoni që edhe një herë ta falenderoj Bashkësinë Islame të Kosovës dhe Myftin Naim Dërnava për kontributin dhe rolin e jashtëzakonshëm që kanë pasur për shoqërinë, për popullin, për shtetin e për kombin, edhe për çlirimin, edhe për pavarësinë, edhe për shtetëndërtimin e zhvillimin e Kosovës. Në veçanti e falenderoj që në përmjet rjetit të saj, Bashkësia Islame e Kosovës po ndihmon shumë që të shpërndahen pakut për qytetarët e vendit tonë, të cilët janë pjesë të masave tona që të gjithë bashkarisht këtë krizë të shumë fisht ta kalojmë sa më kollaj dhe sa më shpejt. Urim edhe një herë Fitr Bajrami, për hajrë të gjithë.
Me lutjet për paqe dhe solidaritet, edhe liderët partijak kanë uruar gjithë besimtarët islam festën e Fitr Bajramit. Lideri i Partisë Demokratike, Memli Krasniqi, ai i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Dumir Abdixhiku, dhe kryetari Aleansës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, kanë vizituar Bashkësinë Islame të Kosovës. Ata uruan që festa e Fitr Bajramit të kalojë në frymën e solidaritetit. Një moment i rëndësishëm i cilë dhe në traditën tonë, fetare dhe komtare gjithmonë është shënuar me bashkimin rrëtë sofrës për bashkët, duke i dhëmë vlerë familjes, mitësis, bashkëpunimit. Andaj, sot i pëtoj gjithë qytetarët e Kosovës që realisht marrin shembull e inspirim nga kjo festë e rëndësishme për të bërë edhe më bujarë, për të bërë edhe më të hapur, edhe më tolerant, edhe më mirë besus me njëri tjetrin, me rrethin e tyre, por edhe me gjithë qytetarë, e shpreha mirë njohjen më të thellë për Bashkinë Islame të Kosovës edhe për punën e tyre të madhe që e bën në vazhdimësi, në kuadër të ndihmave ndaj familjeve të cilat janë në vështirësi ekonomike. Atë janë sot me bashkëpunëtorë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, erdhën në vizitë tek Myftiu Tërnava për të uruar atë, bashkëpunëtorët e tij dhe komunitetin islam në Kosovë për festën e Fitr Bajramit. Një festë që vjen pas agjerimit një mujor dhe sakrificës njërzore ndaj kryusit, Zotit. Në këtë fest, ne mësojmë shumë, mësojmë për vlerat bazike njërzore, atë të solidaritetit dhe atë të sakrificës, si dy vlera jetike për çdo njeri, për sjellje tona, për shoqërinë tonë, për politikën tonë pa përjashtim. Lutemi që këto të njëjtat të vazhdojnë dhe përtej festës së sotme, përtej muajit të kaluar, sepse kështu e mbajmë shoqërinë tonë drejt bekatisë së përgjithshme prosperitetit. Kam nderin që në emër të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, bashku me kolegët mi, të urojmë Myftiu Tërnava, Bashkisë Islame, këtu në selinë e Bashkisë Islame, gjithë besimtarve shqiptarë, musliman, po gjithë tjeve që festojnë Bajramin me fat Bajramin, njëkohësisht lutëm Zotin që pranon agjerimin gjithë atyre që kanë agjeru, njëkohësisht të shpërblen ata që kanë ndihmu të tjerët, se ka qenë muaj i solidaritetit, po po ashtu që të festojmë gëzime, të festojmë bashk, e të jemi bashk gjithmonë. Faleminderit shumë Myftiu dhe fat Bajramin. Faleminderit shumë. Bashkësinë Islame të Kosovës e ka vizituar dhe Dot Gjergji nga i Peshkvija e Kosovës. Me rastin e Fitr Bajramit, ai ka uruar Myftiu Naim Tërnava dhe të gjithë muslimanët në emër të Kishës Katolike. Dot Gjergji ka uruar festën e Fitr Bajramit duke uruar paqe, begati dhe gëzime për gjithë ata që sot festojnë. Këtë feste, kur ne sipas fishtës Bajram e Pashk i festojmë bashkë, sepse jemi të gjithë vlezër dhe vazhdojnë të lutemi për njëri tjetrin, duke urue gjithë popullit tonë, njerëzve që festojnë, begati, paqe, rati, mirëkuptim, pajtim, falje dhe gëzim për secilin. Edhe në Mal të Zi po shënohet festa e Fitr Bajramit. Kryeministri i ri i Malit të Zi, Dritan Abazovic, i ka uruar qytetarët për festën e Fitr Bajramit, pasi e ka falur namazin në xhamin e madhe në Ulqin. Duke publikuar disa fotografi nga xhamia ku e ka falur namazin e Bajramit, Abazovic ka uruar që për këtë festë të mbizotrojnë paqja dhe solidariteti. Abazovic e mori postin e kryeministrit të Malit të Zi të enjtën që shkoi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian presin që Serbia të bashkohet sanksioneve kundër Rusisë. Kështu e deklaruar ambasadori i SBA-s në Serbi, Christopher Hill, gjatë një interviste për zërin e Amerikës. Megjithatë, ai nuk tregoi qartë se do të ketë pasoja nëse Beogradi do të qëndronte në pozicionin aktual. Seen nothing in Russian behavior that seeks to protect anybody except Mr. Putin. Do të isha shumë i kujdesshëm me argumentet se Serbia përfiton nga lëvizjet e Rusisë. Unë e kuptoj dinamikën në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, e kuptoj thelbin, por Serbia duhet të vendosë se çfarë marrëdhëniesh do të ketë me fqinjet e saj dhe si do t'i qaset. Qëndrimi ynë është se Serbia duhet të mbështesë dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Nuk mendoj se Serbia duhet ta shikojë Rusinë në raport me Kosovën apo anasjelltas,
por ta shikoj se cilën situatë veç e veç. Rusia është larguar kaq shumë nga ajo që ne e quajmë dinitet ndërkombëtar, aq larg nga vlerat perëndimore, kështu që nëse mendoni se Rusia do të ndihmoj disi me Kosovën, duhet ta mendoni përsëri. Marrëveshja ndërkombëtare mes Danimarkës dhe Kosovës për të sjellë 300 të burgosur në Kosovë duhet të ratifikohet në Kuvendin e Kosovës dhe nevojiten 2/3 e votave. Në Ministrinë e Drejtësisë thonë se ka disponueshmëri për të çuar përpara këtë marrëveshje. Edhe deputetët e opozitës në parim kanë pajtueshmëri për të mbështetur këtë marrëveshje, ndërsa në KMDLN thonë se kjo marrëveshje nuk ka bazë ligjore. Ne pritet domethënë ratifikimin e kuvendit sipas procedurës do të marr pak muaj. Domethënë kjo çështje shpresojmë që gjithçka do të shkojë mirë edhe në kuvendin e Kosovës, një dialog i mbrëmshëm, siç është pyetja juaj, ka filluar, është diskutuar dhe debatuar edhe në Komision për Legislacion. Mandej ka pasur vizita shkëmbyse me karakter informues nga ana e palës daneze. Në parim pajtohemi që të planojmë që të jenë 300 burgosur aty, po mos të vetëm çarohen dhe disa çështje, por mos ta shete si zhvillim ekonomik qeveria në gjë të tillë. Kjo është një marrëveshje jashtëzakonisht dobte. E dashur, kjo është një marrëveshje raciste, kjo është një marrëveshje kriminale, sepse është e pashëmbull që buxheti i shtetit të mbushet me para duke importuar krim dhe kriminal nga një shtet tjetër. Është jo serioze, është çfarë të mendohet si Danimarka nuk ka kapacitetet të mjaftueshme për të mbajtur ata të burgosur. 2 maj zhënon datën kur në Kosovë serbet kryen një prej masakrave më të tmerrshme. Në fshatin Studime të komunës së Vushtrisë për më pak se 2 orë u vranë u masakruan 116 civil shqiptar. Fëmijë, gra e pleq ishin viktimë të gjenocidit të Serbisë, që kishte për synim shfarosjen e shqiptarëve. 23 vjet pas kujtohet një nga masakrat më të tmerrshme në Studime të komunës së Vushtrisë. E kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka qëndruar sot në Studime të Vushtrisë në 23 vjetorin e masakrës së kryer nga forcat paramilitare të Serbisë mbi popullsinë civile shqiptare. Krasniqi nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook ka thënë se në Studime janë kryer krime çnjerëzore të një ushtrie të etur për gjak e masakra mbi civil të pambrojtur, duke vazhduar edhe mbi familje të Gërguri, Rashica, Sfarqa e shumë familje të tjera. Tutje, Krasniqi ka deklaruar se nuk duhet të harrohet asnjëherë sakrifica që ka kaluar populli në rrugën e lirisë. Ndrojmë temë të informacionit, numri i anesteziologëve që po largohen nga ÇKUK është bërë shqetësues. Ndryshe nga specialistët e tjerë, ata po vazhdojnë angazhimin në spitale private në vend. ŞSKUK dhe Ministria e Shëndetësisë kanë ngritur një komision për të vlerësuar se si mund të bëhet zgjidhje, por kjo nuk duket të bëhet shpejt. Në luftimet e fundit, autoritetet ruse dhe ato ukrainase pretendojnë se i kanë shkatruar njëra tjetrës një numër të madh dhe mjetësh ushtarake, duke përfshirë aeroplan dhe anije. Një aeroplan luftarak ukrainas MiG-29 është shkatruar gjatë një betejë ajrore në rajonin lindor të Donetskut, pretendon ushtria ruse. Një zëdhënës ushtarak rus ka thënë se mbrojtja ajrore ruse shkatroi gjithashtu 2 raketa Toçka U në Luhansk, si dhe një raketë Smerç në Donetsk. 10 dronë ukrainas janë shkatruar gjithashtu, ka deklaruar Igor Konashnikov. Ai tha se forcat ruse kishin goditur gjithashtu 38 objektiva ushtarake në Ukrainë, duke përfshirë depo armësh dhe poste komanduese. Ndërkohë, një dron ukrainas ka shkatruar 2 anije patrullimi në detin e zi, ka thënë shefi ushtarak i Ukrainës.
Si pas ti, patrullat ruse të klasës Raptor u shkatrua në mëngjes pran ishullit Zminje. Pamjet e paverifikuara të dronit të lëshuara nga ushtria ukrainase duket se tregojnë dy anije që janë shënjestruar nga raketat nga ajrin ndërsa po patrullojnë në detin e zi, por Moska ende nuk i është përgjigjur pretendimet. Të dyja palët pretendojnë rregullisht humbje të detajuara që i kanë shkaktuar njëra tjetrës, por jo të gjitha mund të verifikohen nga mediat në mënyrë të pavarur. Të nëruar shikues, ishte kjo të ora që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim në edicionin e orës 17.